Sektori i ndërtimit ka prekur një rekord të ri sa i përket kreditimit gjatë majit. Në terma vjetor sipas Bankës së Shqipërisë, pasi rritja fiksohet me rreth 23%, ndërkohë që ndërtimi i zë 25% të kreditës së re për majin. Por për ekspertët, kjo rritje e sektorit të ndërtimit nuk pasqyron realitetin ekonomik në vend. Niveli i rritjes së ndërtimit, kostot të cilat pranohen për blerjen e shtëpive apo çmimet e shtëpive nuk reflektojnë fare realitetin ekonomik të bardhë shqiptar. Pëmpimi i parave më origin informale dhe kriminale në ekonomi ka parë sektorin ndërtimit si sektor ku mund të investohet. Ka nevoj që publiku t'i përqohen mesajet e dure dhe të mos ushqet me lugën brosh pra me një imazh zhvillimi që nuk pëndodh. Për Sokon dhe Preçin, ndërtimi po shfrytëzohet për parkimin e parave informale. Duke hequr rastet e familjeve të cilat blejnë me kredi, në përgjithësi janë persona të cilat i blejnë shtëpi të 2-ta, 3-ta, 4-ta dhe 5-ta. Dhe këto janë ato që unë i quaj furnizues të parasë pistë, që në përgjithësi e përdorin ndërtimin apo apartamentet i përdorin për të parkuar paratë pista. Duhet analizuar struktura e blerësve për të kuptuar që vetëm një kategori sociale që vjen nga komuniteti i biznesit, që vjen nga aktivitetet palishme, që vjen nga pjesa korruptura administratës, janë klient. Ndërkohë që oferta e lartë përsa i përket këtij sektori, sipas eksperteve, pritet të vijojë.